Mirë, ndryshojmë rejon e edicionit informativ për të shkuar tani në Tbilisi të Gjorgjis, aty ku në pret kolegja e sportit e Panorama Sport Vjosana Nozllaku. Tirana do të luaj ndeshjen e kthimit me Dinamo Batumin, ndeshjen e vlefshme për eliminatoret e Conference League ditën e nesërme në orën 19. Ndërkohë, sot po zhvillohet seanca e fundit stërvitore e ekipit Bardhe Blu. Kemi Vjosanën drejt për drejt në Tbilisi. Vjosana, na dëgjon? Klevi, për shëndetje, në fakt nuk ndodhemi në Tbilisi, por në Batum, jemi këtu në stadiumin, nga stadiumet e Gjorgjis, aty ku do të luhet dhe ndeshja e nesërme, ndeshja në transfer të Tiranës, le të themi, një nga ndeshjet kryesore. Sa po mbaroi pak, para pak minutash dhe konferenca e shtypit ku trajneri Rogis Sheju ishte mjaft optimist se ndeshja e nesërme do mund të fitohet nga Bardhe Blut, një ndeshje që është vërtet e rëndësishme për ta dhe në fazën tjetër do të ndeshen me Beşiktaşin, një skuadër mjaft e fortë, le të themi. Megjithatë, skuadra është e përgatitur, lojtarët janë në formën e mirë, ashtu siç avërtoi edhe trajneri në konferencën e shtypit. Gjithashtu, formacioni ende nuk është bërë i ditur, por me sa duket Rogis Sheji do të jemi ende herët. Jemi ende herët, absolutisht, por me sa kemi kontaktuar me trajnerin e Tiranës, Rogis Sheji, do të hedhë të njëjtin formacion në fushë si në ndeshjen e parë në Erlbenia, me disa ndryshime të vogla, ku patjetër pa diskutim titullar do të jetë Regi Lushkja, i cili shënoi golin e barazimit në stadiumin Erlbenia në ndeshjen e parë përball Dinamo Batumit. Në minutën e 93, një rezultat 1-1 në ndeshjen e parë në qytet, pritet dhe të shohim ditën e nesërme në orën 19 se cili do të jetë rezultati i ndeshjes dhe do të shohim nëse Tirana do të kalojë në fazën tjetër kualifikuese të Conference League. Vjosana, unë duhet të pyes, kur u thuat drejt Tbilisit fillimisht, se prandaj më është fiksuar Tbilisi, dhe si është atmosfera në ekipin Bardhe Blu, duke qënë se ke qënë në të njëjtin delegacion me klubin Bardhe Blu? Atër, jemi nisur nga Tirana në orën 6:30 të mëngjesit, kemi arritur në aeroportin e Batumit në orën 11:30, më pas jemi transferuar direkt në akomodimin në hotelit këtu në qëndër të Batumit, një vënd mjaft interesant, do të thoja, ku temperaturat janë normale, diku tek 25 gradë Celsius, janë dhe në favor të ekipeve, le të themi, nuk është ai shumë vapsa që është në Tiranë. Një vend mjaft mirëpritës, tifozët e të dyja kampeve janë të pranishme në stadiume dhe jashtë stadiumit absolutisht kanë qenë të dyja kampe të pranishme duke bërë tifozëri për skuadrat e tyre për katse dhe jashtë hoteli gjithashtu tifozët kanë përcjellur lojtarët me himnet e tyre për skuadrën Bardhe Blu. Si është fryma, si duken lojtarët, a mendojnë që do të kenë një rezultat pozitiv ditën e nesërme në takimin e kthimit, a janë shpresë plot për të kaluar këtë fazë të eliminatoreve, grupi si është, trajneri Sheji si është ekipin? Në fakt, Klevi, më sa unë kontaktova vetë me lojtarët dhe ku ishim në charter dhe në hotel gjatë konsumimit të drekës, ata absolutisht janë shumë optimistë për këtë ndeshje. Do futen në fush për dhënë maksimumin, nuk kanë çfarë të humbin, kanë një ndeshje përpara me barazimin 1-1, tashmë nuk i kanë mbetur gjë tjetër veç sa të mbrohen dhe të sulmojnë për të fituar dhe për të marrë një tjetër triumf, pse jo për të ndeshur dhe me Beşiktaşin, një ndeshje mjaft e rëndësishme. Ka mungesa Sheji në këtë takim? Jo, nuk ka asnjë mungesë në këtë takim. Sheji përveç Hoxhallarit dhe Micit që nuk janë 100% të rikuperuar, megjithatë Hoxhallari do të jetë titular në ndeshje, ndërsa Mici besoi me sa edhe Sheji vet ka konfirmuar, do tjetë në pjesën e dytë të ndeshjes. Gledi Smici, afrimi më i ri i Bardhe Bluve. Mirë, Vjosana, ne të falenderojmë, shpresojmë që të kemi komunikime të tjera në vijim, deri nesër në orën 19 që do të luhet takimi padyshim që në Panorama TV do të ndiqni zhvillimet në kampin Bardhe Blu nëpërmjet kolegës së sportit Vjosana Nozllaku. Vjosana, kalofshi mirë. Faleminderit, do jemi në kontakt.